Nga Gjergj Zefi. Ka shpërthyer një histeri kolektive që po ndërtohet me kujdes kirurgjikal rreth emrit të Belinda Ballukut, jo thjesht hetim, jo thjesht dyshim, por një lloj etjeje publike për burg për ta bërë shembull për kryqëzim mediatik. Prokuroria e posaçme bën shumë mirë që heton, fundja për këtë punë është ngritur për tetuar dhe të shkojë deri në fund kësaj gjëje. Por punët e mira bëhen me dashuri dhe jo me urrëtie. Prokurorët e SPAK, ose ndofta dikush po flet në emër të tyre, pas kanë thënë se Belinda mund të dënohet me 35 vjet burg, jo po me vdekje. Tulin pyetja e thjesht që s'ka nevojë për filozofi juridike. Nëse për një çështje tender është diskutohet 35 vjet burg, sa do të marrin ata me disa vrasje të provuara? Sa do të marrin përgjegjësit politik të tragjedisë nga shpërthimi i Gërdecit? Sa do të marrin përgjegjësit politik për viktimat në protestën e 21 janarit? Dhe pastaj, në fund të kësaj piramide përgjegjësish, trekëndshi politik që dominoi tranzicionin shqiptar, Edi Rama, Ilir Meta dhe Sali Berisha, nëse flasim me gjuhën e proporcionalitetit, sa vite do të kërkoj drejtësia për ta? Apo matematika ndryshon sipas momentit? Në një sistem serioz, drejtësia nuk flet me hiperbola, nuk ushqen turmën me maksimumet e kodit penal si tituj gazetash, drejtësia heton, mbledh prova, formulon akuza dhe lë gjykatën të vendos. Kur në opinion hidhen shifra të tilla ekstreme, krijohet një klim që i ngjan më shumë gjyqeve publike se sa një procesi penal. Dhe këtu lind një tjetër pyetje, më e pakëndshme. A do të ishte e njëjta histeri nëse në vend të Belinda Ballukut do të ishte një burr me peshë tradicionale politike, sepse historia e tranzicionit shqiptar është plot me ministra që kanë firmosur tendera, nga e majta tek e djathta, nga koha e privatizimeve të shpejta te koncesionet moderne. Më thoni vetëm një emër ministri në 35 vite që ka firmosur tender në barazi, pas një hije, pas një kontestim, pas një akuzë politike, vetëm një dua. Nëse sistemi ka qenë problematik për dekada, atëherë ose duhet hetuar i gjithë modeli, ose duhet pranuar se po kërkohet një simbol për t'u flijuar. Në diskursin politik, duket sikur kemi kaluar nga ta hetojmë në ta dënojmë. Dhe këtu ironia bëhet e hidhur. Drejtësia që duhet të çlironte vendin nga standardet e dy fishta, rrezikon të perceptohet si selektive nëse masa e reagimit nuk përputhet me masën e fajit të provuar. Prokuroria duhet të hetojë, madje duhet të hetojë fort, por drejtësia e fortë nuk është drejtësi e zemëruar, është drejtësi e fortë, e saktë dhe proporcionale. Mos harroni fjalinë biblike që i atribuohet Jezusit për Maria Magdalenën, kush është pa mëkat, le të hedhë gurin e parë. Në një vend ku tranzicioni ka prodhuar afera pafund, ku përgjegjësitë politike shpesh janë tretur në kohë, është legjitime të pyesësh, apo hidhen gur për të pastruar sistemin, apo për qetësuar turmën. Hetimi ndaj Belinda Ballukut duhet të ecë pa presion politik dhe pa zhurmë spektakolare. Nëse ka faj, duhet të ketë dënim. Nëse nuk ka, duhet të ketë rehabilitim publik. Por në një shtet serioz, dënimet nuk maten me nevojën për shembull, as me etjen për simbol, maten me prova dhe mbi të gjitha me proporcionalitet, sepse drejtësia që ushtrohet me urrëtie, herët avon, kthehet në padrejtësi.